Dhe kur u ktheva ka kibla, ju drejtova këtij imami, tek birët pas imamit mos i harroni dhe lutjet për shpirtin e rahmetlit, sa të mundi lutur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kur të vi ora e të ikë në miri, nuk duhet të qajmë se vajti. Përse të vajtojmë një njeri cili lau haku në jetës për ato gjëra që i dha dhe kontribuajnë në mënyrë shëmbullore. Një njeri, po një njeri vetëm, e la vetëm popullin në një qyteti. Profesori Ymer, me filozofin dhe profesionin e ti, ishte çdo herë kollajshëm në komunikime, duke shfaqur buzëqeshjen e tij karakteristike, e cila të bënte të ta kuptosh se ai ishte me të vërtetë një dietar i ngatruar, pra një filozof prej së vërteti. Se si i shkon të kjo përdorësh, tek fut të mendje në ato thellësirat të qafese të mendjes së njeriut, për të nxjerrë sjell deri te kur rështohet konkluzioni për të vërtetat, jo të tipi që rrëzohet nga cektia vet, por ta ati të qëndrueshmit që si i thonë nuk e luan as topi. E bënd të këtë guximshëm se ishte më parë se i sigurt i regjur. A i që në kujtesin e vetë kishte guximin e Diogenit, e heroizmin e Morit e Galileut. Ymeri ishte i fuqishëm dhe fanatikisht i këti qyteti. A i e dashuron të me pasion gati që me ndurak verën për cëlluesit e ti, dhe vjeshtë të mboj kafe. E donë të dimri në egrë të bukur, të bardhë dhe behari në zhubraviti në proskave gurguluese. Ky ishte Ymeri, një smetari për hapjes e diturive nga filozofia, me sonjes i djemve dhe vajzave, pa numër që në mënyrë filozofike, u a shpjegoj se vetëm dashuria midis njerëzve është e lartë që e bën njeriu të lumtur e të qëndrueshëm. Jo urrejtja akmarja, se në këtë jetë ka vetëm një alternativë, të jetohet me të tjerët dhe për të tjerët, me dashuri e ndjenjën fisnike. Ymeri, politikani që me nervozizëm kundërshtoj shkeljen e tjetrit, për të mos ja detyruar as kujt atë. Politikani demokrat që nga vlerat kulmore të diturive filozofike, mori nektarin dhe futi në thelbin e liris, demokracis dhe lumëturis njërzore. Nga kjo, a i takon personave gjigant të këti qyteti dhe merituashëm do zë vendin nga më të lartit, a i cili duke bërë pjesë e lakmuar e shpirtit të këti qyteti, lë kujtimin frëmëzues. Kujtimin në të cilin brezët që do të vinë, do e gjejnë arsyen për të jetuar, për të dashur të tërën, dhe për të qenë të lumtur në këtë ikon të bukurisë. Profesori Ymer, na u dha i tëri dhe le të lartësohet për herë lavdia për të. Të nderuar bashkëqytetar, kam nderin dhe privilegjin të flas për profesorin ton, sepse ishte ai i pari që filloi mësimin e filozofisë në gjuhën shqipe në gjimnazin e Pejës, në klasën tonë të katërt, dy herë klasë të katërt, a e katërt, a dy dhe katërt, a katërt, dhe e theuat akullin që mësoshim vetëm sërbisht. Për këto tjerat, u lezu me gjithë mend dhe shumë në regull. Ishte profesor dhe ishte shok, pra ishte një bashkëvendas i dashur për gjithë ne. Neve në la tash një dëvështirë, sepse deri sa ishte gjallë dje, në ishim dzansat e ti, prej sot, në jemi të moshuar apo pleqë, sepse profesor tjetër një jetë s'kemi. E kem festu gjatë të një vjetorin e maturës, si vjetë dhe kemi përmend vetë matë. I koft, i letë dheu. Faleminderës. Vazhdoni ju se ju
Thank you.